A mund të ishte, mund të themi, nëse mund të quajmë të tillë, ishte një ngjarje paralajmëruar, mund të ishte evituar nga institucionet, nga vetë familja, nga një ndërthurje e gjithë faktorëve? Sigurisht, që mund të ishte ndaluar pasi edhe në legjislacionin tonë shqiptar janë autoritetet përgjegjës, të cilët janë Ministria e Punëve Sociale, është Ministria e Brendshme, është Ministria e Drejtësisë, sigurisht edhe bashkit, komunat që mbajnë përgjegjësi për monitorimin e personit, sepse gjykata me të vërtet mund të shprehet me një vendim për masën, do me thënë, për urdhrin e mbrojtjes, por se thua Ministrisë Brendshme, Ministrisë Shëndetësisë, gjithashtu Ministrisë Drejtësisë i takojnë, sepse janë autoritetet përgjegjëse për monitorimin e individit. Pasi ai nuk duhet t'i afrohet banesës. Kjo tragjedi. Po ka një si të specializuare që duhet mbikëqyrjen personin edhe mbas urdhrit të dhënies së gjykatës, duhet mbajtur në mbikëqyrje që ai të mos i afrohet banesës së zonës. Ka rezultuar e kundërta, ku tashmë ka marrë jetën zonës edhe fëmijës. Është mungesa e mbikëqyrjes së autoriteteve për sa kohë ne kemi një situatë të tillë.